Meritjen e numrit të turistëve në vend, apartamentet me qera ditore që jepen nëpërmjet platformave online po lulzojnë, por problem betet informaliteti, ndërsa pronarët po sigurojnë fitime të kënaqshme pa paguar asnjë taksë. Me rritjen e fluksit të turistëve në vend, apartamentet me qira ditore ndodhen në momentin e tyre më të mirë, duke mirëpritur një numër të lartë, kryesisht në këto struktura. 70% më shumë se një vit më parë apartamentet të qirave ditore janë listuar në platformat online vetëm në Tiranë, duke arritur kështu në 2912 gjithsej. Trendi i ri që nga mbas pandemisht ka qenë i tillë që shumë apartamente të cilat dikur ne i kemi dhënë me qira një vjeçare janë kthyer Airbnb për shkak të kërkesës së madhe që ka prej tuajve. Gjithashtu dhe kthimit të investimit që është më i madh. Është janë italianët, ka shumë italian, ukrainës, polak, anglezë janë futur shumë, domethënë nga Kanadaja kemi, është bërë një lloj ndërthurje e disa shteteve. Ndalur në kryeqytet, një apartament jepet mesatarisht për $49, por një shpejtësi të përdorimit në më shumë se 50% të vitit, kjo strukturë arrin fitime deri në $7600 në vit. Një rritje e fitimit i ka shtyrë shqiptarët dhe të huaj të investojnë më shumë. Një mesatar është 50 euro nata. Sigurisht që në apartamente të caktuara ka dhe 70 deri në 100 euro nata. Pazari i ri, zona e Bllokut, komuna e Parisit, Vasil Çanta, pra të gjitha zonat cilat kanë akses me qendrën e Tiranës. Me vitet e kaluara ka një rritje goxha më të madhe, qoftë nga turistët që kanë ardhur, po qoftë edhe nga çmimi. Investimet janë bërë më të mëdha në Airbnb. Por një ulje të çmimit sipas agjentëve do ta sillte nxjerrja në treg apartamenteve të blerë nga emigrantët, por të cilat qëndrojnë të papërdorura. Ka shumë apartamente të cilët janë blerë nga emigrantët, me të drejtë një pjesë e tyre nuk i kanë dhënë me qira për shkak të historikut që kanë pasur me mirëmbajtjen e tyre. Nëse këto apartamente, dhe unë realisht ju sugjeroj që t'jepen me qira sepse tregu ka ndryshuar, nëse jepen me qira, sigurisht do ketë më shumë mundësi për të marrë me qira dhe do jetë një çmim jo kaq i lartë, duke qenë se kërkesa është shumë e madhe, por oferta është më e vogël për këto apartamente për t'i dhënë. Si vendasit për dhe të huajt marrin më së shumti me qira një apartament të tërë në 92% të rasteve dhe më pak preferohen ato me një dhoma apo dhoma të përbashkëta. Ndërsa si pas net qëndrimeve, preferojnë 58.1% të rasteve një natë, vijuar nga 30.4% të rasteve dy net dhe më pak ata që e përdorin mbi një muaj një apartament.